Unë jam Resmi Etufa, nga pasqeri Tufa Belësh, sot si në familie do të gatuajmë një pastë frola me miell integral dhe fruta të thata. Produktet që do na nevojitet janë gjalp, sheqer kane, boronice dhe rusht thatë, e verdh veze, miell dhe pak kripë. Filloj me pregatitjet. Filloj me gjalpin. Sot do përdor mikserin, që ta mbaroj më shpejt, si procedur. Mund ta bëjmë edhe me dorë, po mikserin na ndihmon goxha. Dhe besoj në shtëpinë tona kemi gjithë në një mikser të vogël. Hedhim gjalpin edhe sheqerin në fillim. E lëm 2-3 minuta të rrihen pak me njëri tjetrin. E ndimbojmë që ansorët të mos ngjisin. Mbas kripës hedhim të verdhën e vezës. Pastaj ngadal miellin. Kur e shikojmë që mielli është bërë një me gjalpin edhe vezën, e heqim nga mikseri. Edhe do ta kalojmë në tavolinë. Frutat të thata do t'i hedhim duke i punuar me dorë, që ato mos deformohen në mikser. I hedhim sa të na duken të arsyeshme. Tani do t'i punojmë. E mira e këtij brumi është të pushoj 2 orë dhe pastaj të bëhet biskotët. Mbasi e kemi lënë të pushoj 2 orë, siç tham, është momenti i hapjes së brumit. Brumi është delikat. Edhe i presim në forma si t'na pëlqej. Unë kam zgjedh formën e rumullakësot.
pjesa që kanë mbetur e mbledhin përsëri. Është momenti t'i vendosim në furrë dhe i pjekim për 25 minuta në 160 gradë. Tani biskotat i nxorëm, janë gati për të servir, normal që nuk janë fryrë, se janë dietike, po janë shumë të shëndetshme dhe shumë të shishme. Ju sugjeroj dhe ju anvisat t'i bëni në shtëpitë juaja, sepse është një recetë e thjeshtë dhe njëkohësisht janë shumë të shijshme. Ju bëftë mirë!